Ești mësuar në Amerikë. Arovi që der para se ti i këte e kishte banjë një jashtë. E, ishtë aman që mos na vjen që der në dyqan e dërgova. E, di si do t'ja bajmë me bëllyre. Hajde ti këte nga mua në pesë të shikojmë sultanin. Edhe aju të mërzitet mos ketë qartë të bajmë ne të dyja edhe të dalë. Ajde të puth motra ime, të pres në pesë për sultanin e flamosur pafshi. O, qa refto t'ke kënçme me tamin e sa më kështë marmalli për të fto t'ke. Dalo e kedhe i shuka na t'ke. Po t'je di që me veshë në rëgush. E bravo, e yllin e në stipa. Edhe në gusht e veshë në rëgush. I more të taj ratë është të thasha. E unë arroba pare që am prosit e ti bërë akshu në këto gjera që ma hashin. Qarla foso. E me qarë t'ashe i kot. E prishe të njëzaj qëkëno. E po talë me se qarë është 20.000 e katër gotë t'ashe, 20.000 e ka i kësi pesyri me. Qarë la foso. Po e me. Po Lena, 20.000 e ka malë ka në tërdyqani në. Po zvajta të Lena unë të tamine, zvajta në Lena unë, zvajta në supermarket me. Me tërvend e ketë jo. E me tërvend e kam. Po, rrit në supermarket jo. Më tamine. E, po, prishet 20 qka ti me si pa te klifo. Po qdor ka bre, që qa qarë me me. Po, njeja more për dhe qa teme. Më ta vishë, ta minë e tashin qarë ki mami, për me mami, një me dyme. Po, ajo ishte e ngrejur nga të teran e vesajra. Ishte e vetëmja nga mbesat e ligorashit që në të mbathur sajrë vinte për vizit. Edhe na të kokën këshu me tia. E mërë, erë qa, nuk këtëve tashin se, i kohë të bukra ishin shumë ato, me ta minë, kun blideshim të terë këtu, ja, shtrishin peperderi, flinim këtu. E tashin blideshim, blidejim, por nuk është se ka ishim lezete, këtëm. Ja, la, ku vend ti si kur u dojgje për neve. U dojgjeve se su dojgja këtë tashin. Kojve që vini nga ndeza, o, për të berë dhembët, vini o për të martua. Ty dhembët së të benë. Tashin dhe dhembët kam shumë të bukur, në tashin. Po edhe për t Po e me tamine se këte e shumë këshumë pështirë me tamine, nuk kam e qupë kam e. Nuk kam e qupë kam e të martuar me atë të tëra, nësë jam përshpim me tamine. Le që jam për njerë të tëra vipe, na vjenë në të flasim. A, shu, ja, bërë. Po që duan makinkë, e duan para, e duan... Jo, me në Amerikë janë këshumë me tamine. Në Amerikë janë të komunikush me atë mija, tamine. Jo, handej të gjeshnje. E, po jo, po s'jam për të futur për në shpi, për tamine. Nuse, që s'jam për të futur për në shpi, bolë kemi aurorën e dhe. Ty të beftë në në, të gjesh një si punatën dhe që nuk i bënë, thonjë, të budalatshkë. E, me tamine baleta shi se dhe Aurora me Sandri shkojnë shumë si qifti, a shqifti lezit shumë. E, po se ja mua më lafës. Po edhe unë do regulohem, tamine, do regulohem. Ke e venë syri ndo njerës. Ua! I kam venë syri njerën këtu në me halë. Disi eshte me! Si eshte? Disi eshte me! Si eshte? Ka sa sy qka blu qka! Bo, bo, me ti po lafësine nëse kujtë eshte. Me këtu përbalësht e në shpje gones tu, në të djastë. Nuk ku bëm. Po tali me të ashtë të shpjegu si mështë. Eshtë të i di u në dhembe dhe në pallë. Po, prit me të të atrakojnë si mështë eshtë. No, nuk ku bëm për neve. Por se të ashtë farajnë si mështë eshtë, nuk ku bëm për neve. Qupa e maj lindës. A? Natë për natë vjen e mirë njeri me maqinë të blinduar. Ajo, birinenës të do të kjusa për të berë kartat. Edhe pasaj është nga ato që bëhet fejmë bërë e pavarur. Nuk ku bërë për rejtë. O, ma shembi, të ratë mitë që kësha kryua për atë e me tamine, bo, që ma më bëgjë që... Të thejmë të vërtejtë... Ke filluar me ndonë negativisht tamine. Qarë në ato sa... Po, cka gjithë mund të regulluam, se unë jam i muaj gjysëm të taj gjenjë, cka me... Ja, la me ti që ka një muaj e gjysëm që me thotë dori një muaj e gjysëm e ti në espona ikë me... Nuk ikën po su martua urinua. Do të të gjeju në aty një nuse... Si që e vejtë që të më degdise që nuk ku po ta dalë do të këshuja. E me ta mine dalet unë të renda ty unë avashme avashti. Unë një natë jam gjinë në Marta, një natë jam gjinë në Banjushit. Në Banjushit sa dori unë të ashti. Ta ka la balë ki madhë, të rende me unë të ashti. Të drejtë. Kurse në tyri unë të tre netëse, tje mundi apur të keqen unë të asaj të kam ndy. Oj, miri i nënës. Oj, menqmi i nënës. Golomesh 25 pënd të ka nëna. Ja të ta gjej nëna një nëse ty ta shqiptëm i kështë më dhe në kurban se... Ajde gjej mota mine se do shqiptarkë. Shqiptarkë edhe... Bëllyre... Qarë po benë me... Moj... Si e ka indrin ajo qupaj në amikut me... Jo i fërmirë ka me jo, ajo e vogla, ajo që qalon. Ame... Po,
Tja kishim gjetur, ta kishim pleksur me një kollën. Pa jo e tanit me qunda. O, bo, bo, ka vajtur prap në isho, qi. Ej, e po mirë me bëllure shiko, mos na gjendo një variant edhe mirë më thomë. Ajde, të flasim prap. O, bëllume vjasë gjendo. A, me tamine. Shikë, smete. E po dalë të shise në zdrobet, ki smete kur duash ti me jo. Se unë do të ta shiko një qarë një ju, e, shatë që ke është, do të një do një kafe, e pasaj do të ta vendosu. Shonë si qëtu ati të beftë nëna, a vetëm në një të përdorur mund të të gjejmë. Po, se ka probleme, ta mine, edhe mu si unë i pari nuk ka probleme fare, mua mi efton të jetë njeri bombë. Po, ja, të marë njërë savën që ajo një nga këto bombës. Pa, bjeri njërë me. E, me sava, se dëgjoja. Largoj me qik telefonin. Bjeri me vetimin. Jo, me ule. Me dëgjon me. Dëgjo këtu. Një nusë me na dueshe për një kollën ti këtë dekdikës të të ma pi vjerëzën. Esh me e karta, esh me të tera në Amerikëri. Mirë, ja ti them të vitë të të marë, e të vinë një këtu ta lafosim nga afërë. E me sava e dinja që ti nuk u do më shgënjenje. Të puth, sava pafshi. Nikolaçke e nënës. A me nëna? Sava thotë që ka një variant njerën peshamolli. U, peshamolli, sa të mira janë ato peshamolli. E ikë tashi mere savën, mere dhe bëllyren, edhe ajtë dhe këtu ta flasin. Tashi, do vetëm ty mërë, mos birin pas sultani, këmë shkoni sultani aroj shamolli me. Pa nuk ku e me unë atë varë. Merëm që me shamolli, se ti pe Amerika je. Po su be këj variant thi shamolli, të ti gjejnë në në një burë. Si ta shikon shore, tjedi. Po e me tamin e shartë më duak që me tamin e... Ikë mërë savën, o ikë. Po jo me me të me ikë. Siko, një shakaz bëjmë do të mërë. Po ta si shakaz, e keme vërtet me tamin e... E të ikë të shuande jo. Më saro shamollë, se më pëlqenë, bëshet duhe shamollë. O nga shamollë, o nga lumalasi, e keja mëse qaj kokë. Bëllyre, po vjen Nikola që t'ju marë, em t'ju em savën. E, mirë do ishte të rinim të dyja, po arita që i thashe dhe Sava Budalaçkës, e, lejtë të vijë. Ajde të puthë, motra ime, isha las ju përmbys Nikolaçi, pafshim. Ja, la të bejmë një punë me ti të atona mbajnë në përgojë. E, që u